Erlang kuya kudo takwa. E pasari di ambo. E pasari iri. Ati kunda matenat. No. Ati kunda matenat ti shimbash kapaya. Jo jo jam tuna la poshte te pasari di te nuk kaci lo te pasari di. Te nuk kaci da ty. E te nuk kaci ku gjen lafër na kjo te pasari di. Ku ka qen vepa ti ku? Bro, pa vete, ve pa sta kjo dhe t'bari, ka t'ja. Ok, të mora vete, mirë, ja, ja, erba, erba, erba. Ora. Qo mën? Ishe, ja kam të njërës. Ne, të mora vete, se duke se s'ka rumuja, të bëshje si. E, qo Po presa për mikun, do në që një porosia e mikun nga Tirana, kuptonë, për amaja dhjë e runë, kuptonë një. Se e tim veta ta, nuk e ti qatë temë, se nuk kanë që një shkëputur këto ditëve. E, mirë, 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 pa, mirë. Ora. Si, qau, bëtë nga, në rego, si s'nikla e vëta, ma mi lopë. Mirë, ora, qa bërë? Çao bëmi, çao. Çao bëmi. Ne tam mes pandra. Ne më dhe se s'ma bëri zile mua. Kush? Po ti më bën zile mua në vakimi, po të dy në vakimi, po thoshja, ore, jam këtu jam. Çao bën. Po i ka. Çao bëmi. Çao. Po më të na në punon edhe më morën për drekta. Po mora, po e diunë se ka të na puna fare. Ti drega nuk ndajën. Çao bën. Mirë, mirë, mirë. Ishe ma jale pasaj, klasë, ma. Ba se do të vërë regullisht nga ana e tute. Mirë, mirë, po. A se plasë, po. Me ditë, me ditë jemi, me ditë e këmë rosi. Mirë, mi, pa mene. Do plasë nga ana e tute. Pa, do vinë punë, unë të që vërë. Kalosh, mirë. Mirë, ros, ros. Ore. Qao, bëndë. Ishe e me. Gushullimet. E, tjënë. Tirana e më Tiran. Vajtë Tiran. E jam një bërë? Jore, i kam Tiran dhe do mëve roba nëzët gjitha dhe do rikë fejtë, shumë tonë. Aaa. E ka pasi vetë, e ka pasi. Qau dhe mirë. Ishë pa shumë, po në zorën e rrugën pasë. E, bërë në gjithë, po si zonë të pasi, po do ishë të pasi, a shu janë. Ha, pa mera kore që e kjeve. E, bërë, nuk e vëndi shqim fare unë. Mirë, po jo më thashtë që mbasi do të takojshim të ënën, nga do shumë... Jo, jo, e mbasi, a shumë, a shumë bajkë, edhe më thonë, do marë roba nëse, do rikë të dhe i shohu ime dhe... Mirë. Kur të ashtë për më zile mua, zile. Pa tjetër, pa tjetër, do marë në telefon. Pa, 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 pa.